5-vjetori miratimit të reformës në drejtësi nga kuvendi ka bërë sot bashkë në një trujezë themeluesit e saj, ambasadoren e SBA Yuri Kim dhe diplomatin e BE Luigi Soreka, ministren e drejtësisë Tilda Gjonaj dhe drejtuesit e institucioneve të reja, si kreu I Këshillit të Lartë të Prokurorisë Gent Ibrahimi, Naureda në Albani e KLG, Arben Kraja nga SPAK, krye prokurori Olsian Çela. Ambasadorja e SBA-ve në Tiranë Yuri Kim, teksa mori fjalën u shpreh se administrata e presidentit Joe Biden do të mbështesë institucionet e reja të reformës në drejtësi. Deri në fund, në konferencën e organizuar nga Ministria e Drejtësisë, ambasadorja ka paralajmëruar edhe më të mëdhenjtë politikës se askush nuk është mbi ligjin, pavarësisht se sa I fortë është tani. Kimi kujtoi drejtuesve të institucioneve të drejtësisë, vendosja e drejtësisë, dënimi I korrupsionit dhe vendosja e besimit tek drejtësia është në dorën e tyre. Shumë do të vazhdojnë të shpresojnë se kjo do të ndalë. Është puna e secilit prej jush në këtë tavolinë, por puna e shqiptarëve është të rikonfirmojnë besimin e dhënë nga populli. Ky është fillimi, akoma më shumë duhet bërë. Diplomati amerikan nuk la pa një mesazh edhe penguesit e reformës në drejtësi, duke ju drejtuar kështu presidentit Ilir Meta, pavarësisht se nuk ka përmendur emra, sa I është një nga personat të cilët nuk e kanë dashur reformën. Pjesë nga fjala e ambasadores së SBA Yuri Kim. 5 vite më parë Shqipëria miratoi ndryshimet kushtetuese ligjore. Shqiptarët mbështesin reformën në drejtësi, gjë që dëshmon se sa shqiptarët e zakonshëm dëshirojnë një ndryshim thelbësor të ndryshimeve në drejtësi. Reforma nuk ka qenë lehtë, por tani jemi duke parë rezultate. Shqipëria ka bërë përparim të jashtëzakonshëm dhe jemi duke parë rezultatet e gjithë këtyre përpjekjeve. Sikurse kemi parë, SPAK dhe BKH janë funksional dhe janë duke dhënë rezultate. Vettingu I fuqishëm ka shkollur gjyqtar dhe prokuror shumë të korruptuar. Ligji zbatohet në mënyrë të barabartë për të gjithë. Asnjë, pavarësisht sa I fuqishëm mendon se është, nuk mund të jetë mbi ligjin. Është shpresë e Shqipërisë dhe popullit shqiptar që të sigurojnë që reforma në drejtësi të bëhet siç duhet dhe të thyet cikli I pandeshkueshmërisë. Shumë kanë thënë që nuk ishte për të ndodhur dhe shumë kanë dashur të mos ndodhte, por shumë do të vazhdojnë që ta parandalojnë vazhdimin e saj. Është puna e gjithë secilit rreth kësaj trujeze, e shqiptarëve që të rikonfirmojnë punën tuaj sikurse populli juaj e dëshiron. Është koha të hapni një epokë të re që të krijoni një sistem ku qytetari të ketë mundësi të barabarta. Ky është fillimi. Ju keni bërë një nisje të mirë, por më shumë duhet bërë. Ky është një çast kritik. SBA është me ju dhe ju duhet kapërceni pengesat që mbesin në shtegun tuaj. Dhe jemi me ju deri në fund. Mbështetja e SBA ka filluar me administratën e Obamës, Trump dhe në administratën e Biden. Kjo mbështetje do të fuqizohet. Ka ardhur koha. Është një kohë e mirë. Shumë gjëra janë arritur. Është një kohë e mirë të vlerësojmë ku jemi dhe çfarë kemi bërë. Të përmirësojmë që t'ia dilni mban në emër të popullit tuaj, në mënyrë që të ketë ndryshim të vërtetë, ju përket ju që t'jeni pjesë e sistemit të drejtësisë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që ulin si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë I fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.